Në kishën Shën e Premte, parashëvia në Divjak, është festuar dita e Shën e Premtes. Në fshatin që mban emrin e saj, një fest tashmë që është kthyer në një ritual të përvitshëm, janë mbledhur besimtar ortodoks, por jo vetëm, qytetar të besimeve të tjera, pasi Shën e Premtja festohet nga të gjithë në zonë, banor dhe të ardhur. Shën e Premtja lindi në Rom në vitet e perandorit Antonio. Ishte bi e të krishterve Agathon dhe Politias. Ata edukuar me mësimet e krishtere, ashtu si që kishin premtuar perëndis nëse do t'i bekonte me një fëmi. Shën e Premtja lindi ditën e premte dhe për këtë arsye mori këtë emër. Pas vdekjes së prindërve, Shën e Premtja shiti gjithë pasurinë e saj dhe zhvilloi aktivitetin në Rom dhe në zonat përreth, duke predikuar fjalën e Krishtit. Për punën e saj u vu në djeni perandori Antonio, i cili e arestoi. Ai i ofroi shuma të mira nëse adhuronte dhe falej idhujve, por duke parë se Shën e Premtja qëndronte besnike në besimin e vet, urdhëroi ta torturonin. I vu në kokë helmet nxehtë, por Shën e Premtja e duroi torturën. Atëherë perandori urdhëroi dhe i vu në një kazan me vaj dhe me serë të nxehtë. Por, kur e pa përsëri, Shën e Premten të paprekur nga torturat, nuk arriti ta shpjegonte se si ndodhi kjo, dhe ofroi ta kontrolloi vet kazanin dhe me njëheru verbua. Shën e Premtja, me lutje, e shëndroi perandorin. Shën e Premtja quhet dhe mbrojtëse e të verbërve. Perandori e la të lirë Shën e Premten dhe e ndaloi për ndjekjen e të krishterëve në atë vend. Shën e Premtja vazhdon të predikon të fjalet e Zotit në shumë vende. Në Tempe, një sundimtar pagane arestoi dhe përsëri Shën e Premtja ju nështrua torturave të të mershme. Pas çdo torture, ajo qëndron të e pacënuar dhe shumë nga ta që ishin të pranishëm besonit e Krishti. Atëherë, sundimtari ashtë për pagan, urdhëroi të prisni kokën. Shën e Premtja, pasi u lut, dorëzoi trupin e saj te ekzekutori. Shpirti saj u ngjit pranë Krishtit, ndërsa trupin e morën disa të krishterë dhe e varosën. Kremtimi i Shën e Premtes festohet në 26 korik.